Mirëmëngjesit të nderuar teleshikues të Drita Televizionit, jemi së bashku në emisionin What Happened Today, çfarë ka ndodhur sot. Data sot shënon 7 janar dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që t'i ndiqni. 7 janar Kane 2018 vdiq Frans Gall, këngëtare franceze. 2020 vdiq Neil Peart, baterist, kompozitor dhe producent kanadez.
amerikan. Ndërkohë kemi veçuar për ju biografinë e David Robert Jones, kantautori të njohur të shekullit të 20, ku ju ftoj që ta ndiqni. David Roberts Jones, i njohur profesionalisht si David Bowie, ishte një kantautor dhe aktor anglez, një figurë udhëheqëse në industrinë e muzikës. Ai konsiderohet si një nga muzikantët më me ndikim të shekullit të 20. Bowie u vlerësua nga kritikët dhe muzikantët, veçanërisht për punën e tij inovative gjatë viteve 1970. Karriera e tij u shënua nga rishpikja dhe prezantimi vizual, dhe muzika dhe vepra e tij skenike patën një ndikim të rëndësishëm në muzikën popullore. Bowie zhvilloi një interes për muzikën që në moshë të re. Ai studioi art, muzikë dhe dizajn përpara se të fillonte një karrierë profesionale si muzikant në vitin 1963. Space Odyssey në New York City. Ai vdiq 2 ditë pas ditëlindjes së tij të 69 dhe publikimit të albumit të tij të fundit Black Stars 2016. Gjatë jetës së tij, shitjet e tij të disjeve të vlerësuara në mbi 100 milion disje në mbar botën e bën atë një nga muzikantët më të shitur të gjitha kohërave. Në Mbretërinë e Bashkuar, ati u dha 10 certifikata albumesh platini, 11 ari dhe 8 argjenti dhe lëshoi 11 albume numër 1. Në SBA, ai mori 5 certifikate platini dhe 9 ari. Ai u fut në Rock and Roll Hall of Fame në 1996. Rolling Stones e renditi atë ndër artistët më të mëdhenj në histori, që nga viti 2022, Bowie ishte artisti vinuil më i shitur i shekullit të 21. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për çokoladën Snickers. A e dini se si është krijuar çokolada Snickers? Snickers sigurisht është i këndshëm në turmën e nugatin e saj të mbuluar me karamel të shtresuar me kikirik dhe të zhytur në një çokoladë shumështë. Përveç karameleve me përmasa të rregullta, adhuruesit e Snickers mund të shijojnë ëmbëlsira me përmasa argëtuese, miniatur dhe kafshime akoma më të vogla. Frank Mars lindi në Minnesota në 1883. Një fëmijë i sëmur ai qëndroi brenda për të ndihmuar nënën e tij të bënte karamele në kuzhinën e shtëpisë së tyre. Pas mbarimit të shkollës së mesme, Frank filloi të bënte dhe të shiste karamele. Ajo martua, pastaj ai dhe gruaja e tij thellprodhuan dhe shitën karamele nga kuzhina e tyre, duke filluar një shërbim në të njëjtën ditë për trajnimin. Në vitin 1920 ata u zhvendosën nga shtëpia e tyre në Tacoma, Washington, në shtetin e Frankut. Atje ata filluan kompaninë Maro Bar, e cila përfundimisht u bë giganti i ëmbëlsirave Mars Inc. Frank dhe Ethel Mars krijuan çokoladën Rruga e Shumshtit në fillim të viteve 1920. Ajo bë ëmbëlsira më e njohur në vend, duke shijuar shitje të mjaftueshme midis 1927 dhe 1929 që kompania u zgjerua. Mars filloi të eksperimentonte me receta për karamele me bazë çokolade dhe ju deshën 3 vite për të shpikur Snickers, duke derdhur në gat me gjallë kikiriku në një tabakat të madhe, duke vendosur karamel dhe kikirik sipër, duke e prerë me dorë dhe më pas duke e zhytur çdo shufër të çokoladës shkrir. Me kalimin e kohës, makineritë morën përsipër të gjithë procesin. Njëkohësisht duke u bërë manjat ëmbëlsirash, Freddie Ethel Mars zotroni një fermë në Tennessee të quajtur Ferma e Rrugës së Qumshtit, e cila edukonte kuajt e garës. Disa nga këta kuaj u bën fitues të rregull të lotarisë. E preferuara e Ethel u quajt Snickers. Smirisht ka vdiq vetëm 2 muaj para se çifti të lëshonte karamelet të reja. Ata e quajtën lokalin Snickers në ndër të kalit të preferuar të garës së Ethel. Për shkak të numrit të lartë të kalorive, qëriti Snickers ka qenë gjithmonë i lidhur me sportin dhe sigurimin e karburantit për atletët. Slogani i Snickers ende reklamon se karamelia trajton urinë tuaj, duke i lejuar konsumatorëve të vazhdojnë me aktivitetet e tyre. Pas luftës së dytë botërore me shfaqje të shëndetshme që ishin normë në argëtim, Snickers filloi vlerësimin për sponsorizimin e The Howdy Doody Show. Nga viti 1949 deri në 1952, Snickers ka vazhduar të shijojë reklama të Super Bowl dhe përmban mbështetje për aktivitetet rinore. Tani do të kalojmë në rubrikën Ne dhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlera vështruese të lakrës së kuqe. Lakra e kuqe është e pasur me vitaminë C, një antioksidant i rëndësishëm për sistemin ton imunitar. Ajo stimulon qelizat e bardha,
duke krijuar një sistem të fortë mbrojtës në organizmin tonë. Sistemi imunitar është jashtëzakonisht i ndjeshëm ndaj raportit të oksidantëve dhe antioksidantëve, duke qenë se prodhimi pa kontrolluar radikaleve të lira mund të dëmtojë sistemet e mbrojtjes. Radikalet e lira prodhohen në trup dhe dëmtojnë qelisat. Antioksidantët janë mekanizmat më të mirë të mbrojtjes për të përzërë nga trupi të gjitha qelisat e dëmshme. Lakra e kuqe ka aq shumë vitaminë C, sa që është një nga ushqimet me nivel më të lartë antioksidantësh në të gjithë zinxhirin ushqimor. Lufton inflamacionin dhe artritin. Lakra e kuqe ka element të rëndësishëm që luftojnë inflamacionin. Shkencëtarët kanë provuar që konsumimi i lakrës së kuqe ka një efekt pozitiv në reduktimin e entjeve. Inflamacioni mund të shkaktojë dhimbje dhe entje në kyçe dhe gjymtyr. Ndaj, një dietë e pastër me fruta dhe perime, përfshirë lakrën e kuqe, është e domosdoshme. Ushqimet të tilla antiinflamatore janë kura natyrale në betejën kundër artritit dhe komplikacioneve që vijnë prej tij. Ul rrezikun e osteoporozës, sëmundjes së kockave. Lakra e kuqe është e pasur me vitaminë K. Disa studime mbi përfitimet e vitaminës K kanë zbuluar që marrja në sasi të mëdha të kësaj vitamine ndalon ngëryrjen e kockave tek njerëzit që janë të diagnostifikuar me osteoporozë. Masa kockore e njeriut formohet gjatë 20 viteve të para të njeriut. Ajo vazhdon të shndrohej plot në mënyrë konstante deri në moshën 40 vjeçare. Lufton sëmundjet kronike. Sëmundjet kronike si Alzheimeri, Parkinsoni e të tjerë prekin 45 milion njerëz në botë, duke dëmtuar qelizat e trurit në mënyrë progresive deri në shkatrimin e tyre. Lakra e kuqe ka antioksidant të pasur që parandalojnë ose kthejnë mbrapsht dëmtimet në ADN. Ka kaq shumë lëndë ushqyese në lakrën e kuqe dhe një nga ato që vlen të përmendet është vitamina A. Kjo vitaminë është thelbësore për syt dhe vizion të mpret. Në të vërtetë, vitamina A është edhe një lloj antioksidanti që mbron kornean dhe gjithashtu shtresën e qelizave të ndjeshme ndaj dritës në pjesën e prapme të syrit që quhet retina. Konsumimi i saj ndihmon në lehtësimin e ulcrës së stomakut. Këto perime përmbajnë glutamin, një aminoacid i njohur për lehtësimin e dhimbjes dhe inflamacionit të mukozës së traktit tretës. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 7 janar 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore shumë të paqëndrueshme, duke sjellë mot me reshje intensive shiu dhe stuhi në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të karakterizohet nga shira të dendura dhe stuhi lokale në veri dhe qendër, ndërsa pasditja do të sjellë reshje edhe më intensive në jug dhe përgjatë vijës bregdetare. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 17 gradë Celsius në zonat bregdetare dhe jugore. Gjatë ditës nuk priten intervale me diell për shkak të vranësirave të dendura dhe reshjeve të vazhdueshme. Era do të fryjë mesatare deri e fortë nga drejtimi juglindor me shpejtësi 4 deri në 6 metra për sekond, ndërsa përgjatë bregdetit pritet të arrijë deri në 8 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim mesatar deri të lartë rreth 2 deri në 3 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 7 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 7 janar do të jetë në orën 7, ndërsa perëndimi në orën 16:34 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 9 deri në 13 gradë Celsius. Kukës 7 deri në 12 gradë Celsius. Peshkopi 6 deri në 11 gradë Celsius. Tiranë 8 deri në 15 gradë Celsius. Durrës 10 deri në 16 gradë Celsius. Kavaj 10 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan 8 deri në 15 gradë Celsius.
Berat 9 deri në 16 gradë Celsius. Korç 5 deri në 10 gradë Celsius. Vlorë 11 deri në 17 gradë Celsius. Gjirokastër 9 deri në 13 gradë Celsius. Sarand 12 deri në 16 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për datën 7 janar 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të ftohta dhe shumë të paqëndrueshme, duke sjellë rreshje shiu dhe bore në shumicën e territorit. Paraditja do të shoqërohet me rreshje bore në zonat më të larta dhe përzierje shiu e bore në ulësira, ndërsa pasditja do të sjellë rreshje të dendura bore në disa qytete. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 13 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare nga drejtimi verilindor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 7 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 7 janar do të jetë në orën 6:58, ndërsa perëndimi në orën 16:25 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 0 deri në 9 gradë Celsius. Podujev -3 deri në 5 gradë Celsius. Skënderaj 0 deri në 8 gradë Celsius. Pej 2 deri në 8 gradë Celsius. Prishtinë -2 deri në 9 gradë Celsius. Gjakov 2 deri në 10 gradë Celsius. Malishev 0 deri në 10 gradë Celsius. Gjilan 0 deri në 13 gradë Celsius. Ferizaj 0 deri në 12 gradë Celsius. Kaçanik 0 deri në 11 gradë Celsius. Suhare 1 deri në 11 gradë Celsius. Prizren 3 deri në 11 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta shikoni Drita Televizion në rrjetet sociale, mjafton të klikoni RTV Drita, Drita TV Kavaj dhe Drita Televizion. Ndërsa nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion.